con Ishkan Ang. Tensione, emocione, sepse shkurnimi një rrugtimi dhe është natyrshëm padurimi. Ndaj sigla! Personazhet kryesor sot janë 4 fëmijë, të cilët pas 16 javësh kanë pritur në finalen e Power Kids. Në një jetë të mbushur me gara, nuk është e rëndësishme vetëm pjesëmarrja, por sigurisht edhe renditja. Dhe fjalisë ngushëlluese, e rëndësishme është që mora pjesë, fëmijët duket se e pohojnë sa për të na bërë qefin e të rriturve, por jo vetëm çdo fëmijë, por çdo prind do donte që fëmia e tij të fitonte garat në jetë. Dhe pikërisht Power Kids shërben për të brumosur me një tjetër mentalitet, për të mësuar me humbje, me fitoret, me presionin e kohës, me qendrën e vëmendjes, me konkurrencën dhe mbi gjithçka me garën e barabartë dhe me rregulla. Sot, falënderimin e parë në emër të produksionit u dedikoj prindërve për kohën e tyre gjatë provave dhe çmimeve. Për ndihmën që na kanë dhënë, duke ushtruar në shtëpi rubrika të ndryshme dhe sigurisht për cilësinë e fëmijëve të tyre. Fëmijët janë tashmë në dhomën e grimit të televizionit Klan që ndodhet në krahun tjetër të oborrit, po bëhen gati. Ja tek janë, po dalin nga dhoma e grimit dhe teksa finalistët do të na vinë në studio, unë do të përfitoj nga koha që të falenderoj të gjithë fëmijët pjesëmarrës Power Kids atë këtë edicioni. Ja ku janë aty. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. 25 Power Kids tani, ja ku janë. Ndërkohë fëmijët janë duke u shoqëruar për negocinën e dilas shqiptare dhe për ata që i kanë ndjekur këto 16 javë, me siguri do ta kenë vënë re që gara nuk ka qenë as pak e lehtë. Thuaj se të gjitha garat javore janë mbyllur me emocione të papara. Një siklet i madh teksa fëmijët kualifikoheshin dhe eliminoheshin. Juria këtë heqe këtë lë. Lëre prindrit, pasaj gjyshet, gjyshrit. Por sidoqoftë, janë emocione të bukura, të papërsëritshme. Power Kids është një brend totalisht original, i cili fokusin e vetë kryesor e ka në zbulimin e formimit të fëmijëve, të fantazisë, fjalorit të tyre, të aftësisë që të përshtaten në situata nga më të ndryshmet, duke gjetur edhe zgjidhje për to. Dhe pikërisht për këtë proces analitik, ne përzgjedhim çdo vit jurin, për të cilën kërkojnë cilësi të veçanta, sa më shumë nëse mundet në një person të vetëm. E dashuruar me Power Kids, besoj, e gjithshme orë pa orë, syho dhe vesh mpret. Për gjatë 7 viteve dhe 16 javëve, e ka patur Power Kids si kur ta kishte fëmijën e saj të tretë. Psikologja Denata Toçe! Faleminderit shumë Ardit për fjalët. Unë sot gëzoj 7 vjetorin e këtij Power Kidsit dhe fuqinë e mendjes jo të vetëm të fëmijëve që janë sot finalistë, po fuqinë e mendjes dhe të shpirtit të gjithë fëmijëve që na ndjekin. Faleminderit! Kur pranoj ftesën në fillim, nuk e kish parashikuar se do të ishte të zinte ulirit që të mbante sytë e palagur kur fëmijët skualifikoheshin. Edhe pse i mësuar me rastet nga më të vështirat në jetën e të vegjëlve, përsëri ndjeshmëria e tij e bën të dashur dhe unik për çdo fëmijë e prind. Është unik në atë që përfaqëson si pediatër. Aurel Vula! Faleminderit! Ishte një eksperiencë që përsëri do të na lotoj edhe tash i duhet ta mbyllim. Unë nuk përpoqa në gjithë këto javë të jepja sadopak nga profesioni im, dëshira për të marrë me fëmijët. Jo vetëm në momentin kur janë në vështirësinë fizike, në përballje me smundjen, por edhe në këto momente kaq të bukura në përballje me mençurinë e tyre. Dhe kjo ishte një kënaqësi për mua. Faleminderit. Por, vitet që po vijnë dhe ashtu si që parashikohet që do t'jetë ardhmja, tek njeriu do t'ketë vlerë gjakftotësia, ndarja e saktë vlerës nga ajo që nuk duhet promovuar, informacioni, njohja e mire e rregullave, studimi sistematik dhe arritja sa më afër perfeksionit e tjerë e tjerë si këto, që në ditët e sotme i ka një personi vetëm me emrin Linda Pustina. Ardit, shumë faleminderit. Ka qenë kënaqësi që kemi marrë pjesë si juri në këtë edicion të Power Kids.
kemi parë shumë fëmijë brillant. Na ka ardhur shumë keq që kemi qenë të detyruar të eliminojmë disa prej tyre. Dhe jemi shumë të lumtur që sot jemi në fazën finale dhe do përcaktojmë fituesin. Prezentuam shtuaj urin për herë të fundit në këtë edicion, e cila sot nuk do të jetë me 3, por me 4 anëtarë. Do t'ja u them pak më vonë, por tani më lejoni të ftoj në këtë studio 4 heronjë të finales së sotme. Ata janë Isla, Denis, Luisa dhe Marina. Se një gare mes fëmijëve, e sot një është edhe një finale e madhe mes shkollave. Isla, Sabodin nga Brani. Denis nga Afiru Stemi. Luisa nga shkolla 1 Maj. Dhe Marina nga shkolla 17 Shkurti. Ftoj fëmijët të zënë vendet e tyre. Dhe më lejoni të ftoj të ftuarën e nderit për këtë finale. Në një farë mënyre dhe antarën e 4 të jurisë. Në edicionet e kaluara të Power Kids, na kanë nderuar me ardhin e tyre në ditën e finales kryeministra, politikan, artist edhe njerëz të televizionit. Mirë po këtë vit, ne vendosëm të ftojmë pikërisht titularen e institucionit që përfaqëson shkollën, të ministrisë që kemi patur për 7 edicione mbështetje për nevojt e strukturës dhe që këtë vit e kemi patur jo vetëm me bekimin e saj, por edhe me kujdesin e saj, zonja dhe zotri, Ministri i Arsimit, Sporteve dhe Rinisë Evis Kushi. Mirë se u gjej, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi. Ka edhe më bukur se të duket në televizor. Faleminderit. Zëja Ministre, çfarë përfaqëson Power Kids në këndvështrimin tuaj institucional? Atëherë unë dua t'ju falenderoj shumë, sepse Power Kids nuk është thjesht një program argëtues, por mbi të gjitha është një program edukativ. Do të thënë, ky është aspekti që unë e vlerësoj kaq shumë, sepse të gjithë e dim që media në përgjithësi, po televizionin veçanti, ka një impakt tjerëzakonshëm për të krijuar sjelljet, qëndrimet, për të përcjell vlerat, e sidomos tek fëmijët që janë shumë të vegjël dhe madje nuk janë selektiv që të dinë ta bëjnë diferencën midis lajmit të vërtetë dhe lajmit të rrem, apo vlerave dhe antivlerave. Këtu përgjegjësia e televizionit është shumë e madhe për çfarë përcjell tek ata. Kështu që Power Kids përcjell vlera, pa diskutim përcjell vlera dhe përcjell sjellje të shëndetshme. Faleminderit. Kjo. Dhe përkon eksaktësisht me politika tonë arsimore për të nxitur tek fëmijët kreativitetin, mendimin kritik, punën në grup. Që të gjitha këto janë pjesë e programit që unë i shikoj çdo puntat dhe vërtet që më vjen shumë mirë dhe prandaj ju falenderoj. Jemi në një anë të zhvillore gjithmonë në shërbim të fëmijëve. Ndërkohë, si e krahasoni ju veten tuaj 10 vjeç me fëmijët e sotëm 10 vjeçar? Sigurisht që ndryshimet janë shumë të mëdha, por unë dua ta nis nga ajo gjë që nuk ka ndryshuar. Dashuria e prindërve, kujdesi i prindërve. Mua më kujtohet që edhe pse ne atëherë nuk kishim këtë teknologji, nuk kishim këtë zhvillim ekonomik, por prindrit ishin jashtëzakonisht të përkushtuar edhe për sa i takon shkollës, por edhe për sa i takon jetës sociale në komunikim me fëmijët. Shkonim dhe ne tek ato rrethet të këngës apo të pikturës. Pra, prindrit janë gjithmonë kujdesi nuk ka ndryshuar. Kurse ajo që ka ndryshuar pastaj dhe që evidentohet shumë është pikërisht respektimi të drejtave të fëmijëve. Ne u edukojmë fëmijëve që të vegjël cilat janë të drejtat e tyre dhe që ti mbrojnë dhe ata vetë mos lejojnë askënd të cënojë të drejtat e tyre. Ky është një aspekt shumë i rëndësishëm.
Që ne nuk e kemi patur. E vërtet. Faleminderit. Kam edhe një pyetje të fundit. Ju keni dy vajza. Ana e shikojnë Power Kids. Ana dhe Luna. Ana dhe Luna. Luna është në klasën e tretë, më duket. Katërt. Të katërtën. Meqense është në klasën e katërt, do ta sillnit në një garë si Power Kids apo si nën do t'i trëmbeshit përballjes me garat? Patjetër, po vetëm nëse e meritonte. Nëse kalonte ato filtrat. Faleminderit. Ju ftoj të urdhëni pranë juris, faleminderit. Dhe do të fillojmë me garën tonë. Po mendonim bashkë me stafin për një rubrik të re në këtë finale. Në fakt, na duhet diçka tjetër nga ato rubrika që ne kemi për gjatë finaleve. Të bëjmë garat me mamat, një tjetër. Po sikur të bënim një quiz me ndërtime, jo, një tjetër. Çfarë nuk sollëm në përmend si rubrika të suksesshme, por sërish kërkuam për diçka tjetër, derisa më në fund e gjetëm dhe e quajtëm tjetër. Më lejoni t'ju shpjegoj këtë lojë në dukje, sepse është një garë ku kërkohet përqendrimi, njohuritë, por edhe pak fantazi në përllogaritjen e informacioneve që do t'ju japin. Cila është loja? Grupi baletit do të formojë një fjalë dhe ju fëmijë do të thoni një fjalë ose gjithçka që lidhet me këtë fjalën. Pas 15 sekondash, nëse ju nuk e keni gjetur, do të vi fjala e dytë, e cila bashkë me të parën lidhen me fjalën kryesore që ju duhet të gjeni. Dhe kështu me radhë, nëse nuk e gjeni pas 15 sekondave, do të vinë fjalë të tjera që lidhen me këtë fjalën kyç, këtë fjalën kryesore. Për çdo kënd nga ju, kemi 5 fjalë dhe para vjen Isla. Qëndrojmë këtu, je gati për fjalën e parë? Po. Atëre, fillojmë me fjalën e parë. Atëre ka një A. Lë. Al. Nuk është al. Aku. Fjalë e parë është aku. Fillojmë. Gjendje. Gjendje, jo. Uj. Jo. Ngrirje. Jo. Shkrirje. Jo. Frigorifer? Jo. Limonat? Jo. Akullore? Jo. Marojnë, fjala e dytë. Është motër. Motër. Elsa? Elsa! Iska me të dytën, bravo Isla, Elsa, princesha e akullit. Dhe ne këshim dhe fjalë të tjera që do t'ishin kështjel, këngë, film, por nuk patëm nevoj që të shkonim dhe ratje, sepse e gjeti që është Elsa. I dyti vjen Denizi. Denizi, jemi gati, tani do t'vi fjala e parë dhe të shikojmë se çfarë do të formohet. Atëhere, poezi. Filojmë. Shkrimtar. Jo. Gjergj Pishta. Naim Frashëri. Gegorist. Shkrim. Fletore. Kuptim. Atëve. Liber. Krim. Jo, vjen fjala e dytë. Atëre, fjala e dytë, pra pas fjales poezi, është fjala... Forma, 15 sekonda. Shkronja, paragraf, varg, strof, jo. Darje. Jo. Poezi dhe forma. Poezi për diçka që ka forma. Vjen fjala e tre. Poezi, forma. Gjysma. Atëre, poezi, forma dhe gjysma. Poezi, forma, gjysëm. Poezi, forma, gjysëm. Për kë? Forma, gjysëm. Ndarje, hapësirë, mesazh. Jo. Njëri. Mbarë, vjen fjala tjetër. Imagjino gjysmë. Forme dhe poezi. A, drit. Drit. 15 sekonda. Inkurajim. Drit, drit, drit. Gjysma. Rëndësi. Forma. Dhom.
Jo. Shkrim. Ju lutem fëmijë e di që e that, po mos nuk do ta thoni emrin. Vazhdo. Stirolaps. Jo. Dhe fjala e fundit dritë, gjysëm, form, natë, natë, dritë, gjysëm, form, i bëjt dhe poezi, kujt? Poezi, dritë, natën, gjysëm, form, bëjt poezi, për kë? Çfarë thonë fëmijët? Hëna, thonë të gjithë fëmijët në korë, hëna, hëna që bëndrit natën, që është forma, gjysëm, që bëhet poezi për të. Okej, okay, ule Denisi dhe vjen Luisa. Luisa e gati? Pa. Fjala e parë për Luisa. Atere, shesh. Skënderbej, nën Tereza, lashtësi, Nën Tereza. Nën Tereza. Po nuk u lodhëm fare. Okej, okay, mund të ulesh. Dhe vjen Marina. Marina e gati? Pa. Fillojmë. Atëre, fjala e parë për ty është orar. Çfarë lidhet me fjalën orar? Orë, regjim, kohë, akrepa, veprime. Jo. Ditë. Jo. Gjumë. Gjumë e gjeti e pabesueshme. Gjumë e gjeti me të parën edhe Marina. Orari gjumit, nuk ish nevoj që të merë një fjallë të tjera. Bravo, Marina, ulet Marina. Ah, faleminderit, faleminderit. Ishte kjo rubrika tjetër dhe do të vjoj me një tjetër rubrik. Madje, me një rubrik shumë të rëndësishme, që përbënde një prej shtyllave kryesore të Power Kids. Në shoqëri nuk mjafton në vetë të miratosh, apo të kundërshtosh pa patur argumentat bindëse, pa ditur se çfarë të mbron dhe çfarë të dëmton. Për këtë, kërkohet një arsenal mjaft i madh argumentash, të cilat duhet të dish si ti përdorësh. Pikërisht kjo është rubrika e forcës së argumentit, që të bën të fitosh kundër të njëjtave armë që ka edhe kundërshtari. Është rubrika 7 argumenta. Janë 7 argumenta të cilat do të përdoren nga fëmijët për të ndeshur me njëri tjetrin. Cili do të përdorë më mirë argumentin ndaj tjetrit në këtë betejë logjike? Së pari do t'ju njoh me 7 argumenta, të cilat janë: bukuri, dashuri, shkolla, prindi, shoku, fati dhe lekët. I pari do të filloj Denizi, më pas Luisa dhe kështu me radhë, dhe të shohim me cilin argument do të filloj Denizi. Unë do ta nis me bukuri, sepse bukuria vlerësohet nga të tjerët dhe shihet, po e di që nuk është një gjë shumë më e rëndësishme se mendimi dhe logjika, por bukuria duhet që të tjerët mos të thonë se nuk është i bukur. Unë e mund bukurin me shkollën, sepse me shkollën ti mund të shkollosh dhe mund të bësh dikush në jetë. Unë e mund shkollën me prindër, sepse në qovë se ti nuk e prindër, nuk mund të shkosh do të asë në shkollë, dhe prindërit duhet të ndimno mëjnë ty për problemet që ke me shkollën. Unë e mund prindin me lekët, sepse me lekët jeton një jetë të mirë dhe luksoze. Unë i mund lekët me fatë, sepse nëse ke fatë mund të gjesh një punë të mirë dhe çdo gjë të shkon mirë. Prap do të fitosh më shumë lekë se ke. Unë mund fatin me lekë, sepse pa patur lekë ti nuk mund të bësh asgjë, edhe mund të vdesësh nga uria ose nga etja. Unë i mund lekët me dashuri, sepse në qovë se nuk ke dashuri nga të tjerët, ti do të kesh një jetë të trishtushme, edhe pse me lekë. Unë mund dashurin me prindë, sepse prindi është njeriu që na fal më shumë dashurisë se të gjithë.
Unë prindin e mund me shkollën, sepse shkolla është vendi ku mësojmë shumë njohuri dhe na ndihmon për të ardhmen. Unë mund shkollën me fat, sepse nëse nuk e fat, ti nuk do të marrësh nota të mira në mësime, dhe nuk do të kesh fat që të jesh dikush në jetë. Unë e mund fatin me bukuri, se në qo se ti e i bukur mund të shfaqet fati kudo. Unë e mund bukurin me shok, sepse mund të jeti bukur sa të doj shoku, por në qo se nuk është ti bukur nga brëndat, si vjen bukuria. Unë e mund shokun me prind, sepse që fëmija të jeti sjellshëm, duhet të jeti edukuar nga prindrit, dhe ki është një burim dashuria për fëmijët që e ndimojnë për të arritur shumë gjëra. Unë mund prindit me dashuri, sepse nëse prindi nuk ndjen dashuri për ty, atëherë që prind është ai? Unë mund dashuri me shok, sepse ti nuk e shok, vërtet ke prindër, por nuk do të marrësh dashurin e mjaftueshme edhe nga prindrit. Unë mund shok me shkollë, sepse po nuk shkove në shkollë, ku do t'i gjesh shokët? Unë mund me dashuri, sepse nëse shkon në shkollë, ti duhet të kesh dashurin ndaj mësueses dhe shokët, dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Unë mund dashurin me shok, sepse shoku është njeriu ku ti përcjell ndjenjat dhe sekretet e tua. Aty ti mund të mbështetesh përveç prindërve. Unë mund shokun me fat, sepse në qovë se ke në shok, ti nuk mund të kesh më të mirë. Nëse qovë se ke fat, mund të gjesh një shok shumë të mirë. Unë mund fatin me dashuri, sepse nuk ka rëndë si fati, por ka dashuria që ke për shokun. Unë mund dashurin me shok, sepse shoku është ai që të jep ty dashurin, dhe nëse nuk e shok mjaftueshëm, nuk do të kesh aq dashuri. Unë mund shokun me prind, sepse shoku mund të jetë thjesht një njerëz që ti përcjell ndjenjat e tua, por prindi është ai që ty të lind dhe prindi është njerëz, janë njerëzit e tu më të dashur në jetë. Unë mund prindin me lekë, se nëse ti nuk e ke një prind me lekë të mjaftueshme, me ekonomi të mjaftueshme, nuk e për të bler kur rroba të bukura dhe ushqime, kështu që do ngelesh i dobët ose i varfër. Unë mund lekët me fat, sepse po fat e një fat të mirë dhe lekët do të vinë njëra pas tjetrës. Unë mund fatin me lekë, sepse nëse ke lekë do të bësh shumë gjëra edhe nëse ke fat, por nëse ke lekë do të mundesh të bësh shumë gjëra të ndryshme si fatin. Unë mund lekun me bukuri, sepse nëse ke bukuri, ti mund të regjistrohesh në shumë konkurse të ndryshme që merë shumë para dhe bësh i pasur me anë të bukuris. Unë mund bukurin me shkollë, sepse në shkollë ti mëson edhe merë dije, dhe në qovë se futesh në konkurs që je i bukur dhe humbet që në fazën e parë, nuk të vlen fare bukuria. Unë mund shkollën me bukuri, sepse duhet t'i jesh edhe i bukur edhe i ditur në shkollë. Këto ishin 7 argumentat. Tani, fëmi, jam shumë kureshtar që të dëgjojmë pak mendimin e juris. Si e mendoni, fillojmë nga Denata. Është interesante të shikosh, të dëgjosh fëmijët se çfarë argumenti kanë mbi shkollën, mbi prindrit, mbi dashurinë. Më pëlqeu kjo gjë. O, më interesante është të kuptosh se çfarë perceptimi keni për fatin, për paranë. Pse mendoni ju që fat duhet që të arrish atë që arrin ju në shkollë? Nuk përpiqen juve që të arrini atë që arrini në shkollë? Sigurisht që po. Pse para duhet që të kesh një jetë luksose? Pse para ja vlen? Po sa luks mund të ketë një njeri në qofse di shumë? Këto argument ishin ato që peshuan që ka nën tjetër peshores, po të dashuria të prindit ishin okej. Zonja Evis. Në ratë parë më bëri shumë për shtypje lirë shmëria, rjetë shmëria, po dhe logika, sigurisht, dhe logika dhe argumentat. Më pëlqen që e din që të katërt vlerën që ka shkolla. Kjo më pëlqen. Çfarë thot doktor Aureli? Mua më pëlqeu vërtet, si që tha dhe ministja, rjedhshmëria që ata ndoqen me njëri tjetrin, por në mënyrë të veçantë do të pëlqeja dhe do të vlerësoja, pavarësisht se nuk po e themi tashi, por në pikëzim, vlerësoj momentin se cili u mbajt për argument të fundit. Dhe kjo për mua ishte shumë rëndësishme. Pa tjetër që fëmi duhet i përdorin të 7 argumentat, ku një pjesë prej tyre ndoshta nuk janë jetike,
një pjesë janë shumë të rëndësishme, por një pjesë janë shumë të logjikshme. Në mbyllje, argumenti që mbajtën të fundit për mua ishte shumë i rëndësishëm në pikëzimin që do të bëjmë. Dhe, mësuese Linda, unë kur e parë sot, kur hynë Ardit, në fillim fare, i pashë të emocionuar maksimalisht për vetë dhe krenarë që ishim pjesë Power Kids, qefin që kishin kur shifnim shokët e tyre që ishin që i prisin atje dhe mendova kush e di sa të emocionuar do janë sot. Në fakt, te kjo rubrika një herë ishin të lirshëm fare, dhanë maksimumin e tyre pavarësisht perceptimeve që ato kanë patjetër për të ndryshmet. Që un mendoj që e kanë nisur shumë mirë dhe që ta vazhdojnë kështu dhe sot. Mrekulli. Fëmijë mund të largoheni për të bërë gati, sepse do të marim edhe ne masat. Në zëbrez, fëmijët mësojnë dhe studiojnë, por kanë edhe hobet e tyre. Në disa raste, profesioni dhe ardhme një fëmije mund të njësë edhe nga kurset jashkollore, dikush me sport, dikush me art, dikush me letërsi, etjere, etjere. Dy vlezër, Angel dhe Enea, mbështetur fort në familjen e tyre, kanë kryuar një oaz shumë interesant për të vezhlit, që njësi si një shtëpize vogël për ëndrat e tyre që kanë qef baletin, dhe sot është akademia më e madhe dansit që quhet Dream House Dance Academy. Do të kemi në finalen e Power Kids 80 fëmijë nga kjo akademi, e cila për herë të parë në Shqipëri është ftuar të jetë pjesë e kompeticionit mbarbotror, i cili do të zhvillohet në Las Vegas, Florida dhe Cancun. Do të zhvillohen audicione për moshat nga 8 deri 30 vjeç, ku do të zgjidhen kërcimtarët më të talentuar për t'u bashkuar një projekt i madhështor. Ndaj, prindër, fëmijë dhe të rinj, nëse jeni të interesuar që të çani në përbot, kontaktoni në Instagram në faqen Dream House Dance Academy ose në faqen e mjeshtrave Angel Goga ose Enea.Goga. Dhe tani, më lejoni të ftoj në skenë balerinët e së ardhmes.
Trokitët e publikut janë për balerinë të talentuar të Dream House Dance Academy dhe tani do të kemi pak publicitet. Jemi rikthyer sërish në studio në pjesën e dytë të fundit të finales së Power Kids 7 me 4 Power Kids kampion: Isla, Denise, Luisa dhe Marina. Gjithashtu me ne është dhe juria edicionit të 7, Denata Toçe, doktora Aurel Vula, Linda Pustina, dhe njëkohësisht kemi pranin dhe vëmendje veçantë të ministres së arsimit, sportit dhe rinisë, Zonja Evis Kushi. Unë kam edhe një mirënjohje për shkollat pjesëmarrëse në këtë edicion të Power Kids 7. Shkollat 1 maj, 4 dëshmorët, 7 marsi, 17 shkurti, Ali Demi, Avni Rustemi, Azef Plumi, dëshmorët e Liris, Edith Duram, Fanoli, Lidhja e Prizrenit, Mjal Grameno, Sabotinga Brani dhe Skender Qaci. Ndërkohë jemi në gjysmën e fundit finales dhe pas disa minutash ne do të mësojmë se kush e fiton Power Kids. Por unë do të falenderoja prindrit e të gjithë fëmijëve pjesëmarrës në Power Kids 7 dhe sidomos mamat që kanë qenë protagoniste edhe të disa rubrikave. Unë do doja shumë që 4 finalistët ti thoshnin mamave të tyre diçka që nuk ja u keni thënë përgjatë këtyre 16 javëve. Çfarë do t'i thoje Isla mamit tënd? Thuaja. Të dua shumë pavarësisht gjithçkaje. Po pse pavarësisht gjithçkaje? Çfarë futet kjo ajo pjesa pavarësisht? Gjithçka që ndodh. Gjithçka që ndodh. Denise mamit, faleminderit për ndihmën tënde te mua dhe të dua shumë. Luisa, çfarë i thot mamit vet? Të dua shumë dhe të falenderoj që ke qenë gjithmonë për krah meje. Dhe Marina, pavarësisht se kur zihesh me babin, ja jap të drejtën atij, unë prapë të dua shumë sa një univers. Ndërkohë, edhe mamat kanë jo vetëm një, por disa fjali që t'ju thonë të vegjëlve të tyre. Ja mesazhi i mamit të Islës. Isla, ti e dielli im, dashuria ime më e madhe. Si e bën ti atë zemrën kështu? Ditën që linde, më rau zemra fort, edhe sot më rref njësoj kur të përqafoj. Ti e dhurata më e bukur me të cilën Zoti më bekoi. Çdo natë falenderoj Zotin për dy dashuritë e mia të vogla të më dha. Edhe pse e vogël, ti e forca ime më e madhe. Ne ndajmë çdo gjë bashkë, qoftë gëzime apo mërzitje. Dhe ajo që më lumturon pa mas është kur më thua: "Mami, unë nuk mbaj dot sekrete nga ty." Edhe pse në fillim e kisha me më dyshje ardhjen tënde në Power Kids, por ti më the: "Mami, do ta shohësh që unë doja dal të bëj krenar." Unë, babi dhe motra, jemi shumë të lumtur për atë që ke arritur deri tani. Ne do jemi me ty gjithmonë. Të dua shumë, lovi im. Nuk di çat thuash, je lumtur. Shumë. Të shohim çfarë do thot mami Denizi. Denis, dashuria ime, biri im, ti na ke bërë krenar dhe na ke surprizuar që në momentin që ke lindur. Në datë 11/11/2011 dhe në orën 5:55, që në këtë moment ti ishe i veçantë. Ti më bëre mami për herë të parë, ishte një emocion i madh.
dhe të ndisha me librin e bebës çdo hap tëndin, por nuk ishte as pak e nevojshëm sepse ti ishe gjithmonë një hap përpara. Madje ti na ke ndryshuar ne dhe jo ne ty. Denis, më pëlqen karakteri yt i fortë dhe vendosmëria për të shkuar gjërave deri në fund, edhe pse fëmijë. Siç tha dhe gjyshi, të bëhesh një njeri i madh e i dëgjuar. Kemi shumë besim tek ti. Por mbi të gjitha për ne, e rëndësishme është që ti të jesh i lumtur. Uroj që gjithmonë të qeshin syt dhe shpirti. Shijoje këtë finale të Power Kids, çdo hap që ti bën është një kupë. Të dua shumë. Të shojmë çfarë thot mami Luisës. Edhe po mos ta dish, që kur shikon Luisën e kupton që ka lindur në pranverë. Që kur ishte bebe, fytyra e saj vetëm qeshte si ku lullet që shikojnë nga dielli. Mbase kjo është edhe arsyeja që ashtu si lullet ndjekin rrugën e diellit në perëndim, edhe Luisa është vendosur të shkojë dëshirave të saj deri në fund. Nga një fëmijë ëmbël, ajo shndërrohet më njëherë në një motër e vogël që më ndihmon mua me djalin. Hera e parë që u ndava me të Luisa ishte kur vajte në çerdhe. Prita gjatë për të dëgjuar nëse ti qan apo jo dhe kështu pres gjithmonë për çdo gjë që ti bën. Në Power Kids, kur jam e ulur në publik, më shumë ndridhem unë sesa ti. Ai përqafimi yt kur kualifikohesh, ma nxjerr zemrën vendit. Dije se mami do ta kesh gjithmonë pranë, ndaj ec përpara dhe dora ime do të jetë aty për ty. Se ti je gëzimi i shtëpisë, vrulli, uragani, por edhe ajo Luisa e ndjeshme që preket shpejt. Një finaliste me një zemër të bukur je ti Luisa ime. Të gjithë jemi të emocionuar, prisni se kemi akoma, kemi dhe mamin e Marinës. Kur dashuria bëhet shumë e madhe për të mbajtur në dy zemra, atëherë në jetë vjen një fëmijë, që ne e quajtëm Marina. Ej, prit, dashuria për Marinën është dy fish, ajo ka dy mami. E dalloni dot kush është mami Marinës? Që në momentin e parë që lindet ti Marina, në atë ditë të bukur shtatori, më ke bërë njeriu më të lumtur në botë. Ishe e voçkël fare dhe tipari që të dallonte ishin dy sytë e tu të mëdhenj që shkëlqenin plot dritë. Sot, kur të shoh ty duke u rritur, shoh në sytë e tu shkëlqim mirësi dhe plot zgjuarsi. E vogël ishe një fëmijë qaraman dhe shumë e vështirë, Marina. Po ja ku jeni sot. Ti, me atë këmbgulljen tënde, zgjuarsin tënde, pavarësin që ke, ke arritur deri në finalen e Power Kids. Dhe e bën mamin t'i buçasi zemra fort nga emocion. Ardhja jote deri në finalen e Power Kids është një fitore e madhe për ne. Dhe ti, Marina, je kopja jonë me e mirë. Gjëja që do them unë vetmja është që kur unë doja të vija të bëja audicionet, se nuk kisha ardhur, e erdha te audicionet e dyta, mami sa, folin telefon me tezën, e kam për të dyja. E morin telefon, le ta shoj që nuk funksionon do një gjë. Dhe ja ku në kam arritur tani deri në finale. Edhe mami dhe tezja janë këtu, por nuk kanë mbaruar këtu emocionet. Sepse, tani do të kemi atë rubrikën e torturës, rubrikën që të vjen të plasësh nga inati, rubrikën që për të shkuar në katë 20, po bre një gabim të vogël, do duhet që ta fillosh nga kati i parë. Vjen kuici memorjes. Fëmi, tani
vëmendje, përqendrim dhe largoni nga mendja se çfarë ka ndodhur deri në këtë moment. Kuici Memories është më i vështirë nga të gjithë kuicet në Power Kids, sepse ndërthuret koha, njohuria dhe shpejtësia që për çdo gabim sa do të vogël, duhet edhe kujtesa për atë që jeni përgjigjur më parë, sepse po gabuat, unë do të filloj gjithmonë nga e para. Qartë? Pa. Je gati, Luisa? Pa. Atëherë, kemi 15 pyetje dhe 120 sekonda në dispozicion. Të shohim për sa sekonda ti do të mbrish në 15 pyetjet që ti bësh të gjitha. Pa. Jemi gati? Pa. Fillojmë. Liçeni i Tiranës është natyral apo artificial? Artificial. Kokoshkat bëjnë me misër apo me grur? Me misër. Kë gënjeu ujku tek prralla, qingjat apo kecat? Kecat. Korabi është emër lumi apo mali? Mali. Toka quhet planeti blu apo jeshil? Jeshil. Jo, blu. Liçeni i Tiranës është natyral. Artificial. Kokoshkat bëjnë me misër apo grur? Misër. Kë gënjeu ujku tek prralla, qingjat apo kecat? Korabi është emër lumi apo mali? Mali. Toka është planeti blu apo jeshil? Akrepat e orës lëvizin nga e majta në të djathtë apo nga e djathta në të majtë? Nga e djathta në të majtë. Jo, nga e majta në të djathtë. Edhe një liçeni i Tiranës është natyral apo artificial? Kokoshkat bëjnë me misër apo grur? Kë gënjeu ujku tek prralla, qingjat apo kecat? Korabi është emër lumi apo mali? Toka është planeti blu apo jeshil? Akrepat e orës lëvizin nga e majta në të djathtë. Bukur. Trileçja është e ëmbël apo e kripur? E ëmbël. Një kërmill ka 2 apo 4 hund? 2. 4. Liçeni i Tiranës është natyral. Artificial. Kokoshkat bëjnë me misër. Kë gënjeu? Korabi. Mal. Është mal. Edhe një liçeni i Tiranës është natyral apo artificial? Kokoshkat bëjnë me misër apo grur? Kë gënjeu? Korabi është lumë apo mal? Toka është planet blu. Akrepat e orës lëvizin nga majta në të djathtë. Trileçja është ëmbël apo e kripur? Ëmbël. Një kërmill ka 2 apo 4 hund? 4. Origjina e loreve olimpike është në Greqi apo Itali? Greqi. Sak. Uji i lumit është i ëmbël apo i kripur? I ëmbël. Sak. Mirë se erdhe apo mirë se u gjeta? Si thua ti që të vjen në shtëpi? Mirë se erdhe. Mickey Mouse ka 3 apo 4 gishta? 4. Sak. Cila vjen e para, dreka apo darka? Dreka. Kjo apo ajo? Si themi kur dikë e kemi larg? Ajo. Piramida është figurë apo trup gjeometrik? Është trup gjeometrik. Saktë. 15 pyetje për 97 sekonda. Unet Luisa dhe vjen Marina. Jemi gati? Po. Fillojmë 120 sekonda dhe për ty. Alpet e Shqipërisë janë në veri apo në jug? Veri. Fletoria e shkrimit ka kuti apo viza? Viza. Emri i shkruhet me gërm të madhe apo të vogël? Me të madhe. Cili qytet u përfshi i pari në UNESCO, Gjirokastra apo Berati? Gjirokastra. Sakt. Tollum është një lloj ëmbëlsire apo kërcimi? Kërcimi? Jo, është ëmbëlsirë. Alpet e Shqipërisë janë në veri apo në jug? Në veri. Fletoria e shkrimit ka kuti apo viza? Emri i shkruhet me shkronjë të madhe. Cili qytet u përfshi Gjirokastra? Gjirokastra. Tollum është një lloj ëmbëlsire apo ëmbëlsirë? Kush bën kur bën kollotumba, rrotullohesh apo hidhesh përpjet? Rrotullohesh. Sakt. Kur flasin dy persona, quhet monolog apo dialog? Dialog. Sakt. I themi maces apo qenit? Maces. Sakt. Kalaja e Prezës ndodhet në Tiranë apo në Kruj? Kruj. Në Tiranë. Alpet e Shqipërisë ndodhen në veri apo në jug? Në veri. Fletoria shkrimi me via. Emri i shkruhet me shkronjë të madhe apo të vogël? Me madhe. Cili qytet u përfshi Gjirokastra apo Berati? Gjirokastra. Tollum është një lloj ëmbëlsire apo kërcimi? Kur bën kollotumba, rrotullohesh apo hidhesh përpjet? Kur flasin dy persona quhet monolog apo dialog? Ti thrasi maces apo qenit? Maces. Kalaja e Prezës ndodhet në Tiranë apo në Kruj? Në Tiranë. Barbuni është një lloj peshku apo lloj majmuni? Peshku. Si ishte Borbarda, bjonde apo brune? Brune. Kamaleoni mund të lëviz syt në dy drejtime të ndryshme njëherësh, sakt apo gabim? Sakt. Sakt. Ku e shohim një film, në kinema apo në teatr? Në kinema. Kush rrethohet nga tre anët me ujë, ishulli apo gadishulli? Ishulli. Jo, gadishulli. Alpet e Shqipërisë bëjnë në veri apo në jug? Veri. Cili është shkrimi ka vija? Me vija. Emri i shkruhet me të madhe apo me vogël? Cili qytet u përfshin në UNESCO Gjirokastra? Tollum është ëmbëlsira apo? Kush bën kollotumba rrotullohesh apo? Kur flasin dy persona qet monolog. Kalaj Prezës në Tiranë apo në Kruj? Barbuni është lloj peshku apo majmuni? Barbarda bjonde apo brune? Brune. Kameleoni mund të lëvizë sytë në dy drejtime të ndryshme. Është saktë. Është saktë. Ku e shohim një film, në kinema apo në teatr? Në kinema. Kush rrethot nga tre anët me ujë, ishulli apo gadishulli? Gadishulli. Po shtundës janë mustaqet apo mjekra? Mustaqet. Saktë. Koha jote ishte 116 sekonda. Ulet Marina dhe vjen Isla. Jemi gati? Pa. Fillojmë. Një orë ka 60 minuta apo 60 sekonda? 60 minuta. A apo zhë, kush është shkronja e parë e alfabetit? A. Pinguini është kafsh apo shpend? Shpend.
Kush është oqeani më i madh në botë, Atlantiku apo paqësori? Atlantiku? Jo paqësori. New York ka 60 minuta apo 60 minuta? A po zë. Pinguini është kafshë spend. Kush është oqeani më i madh në botë? Paqësori. Antipatik është dikush që na pëlqen apo nuk na pëlqen? Na pëlqen? Jo, nuk na pëlqen. New York ka 60 minuta apo 60? 60 minuta. A po zë. A. Pinguini është kafshë spend. Kush është oqeani më i madh, Atlantiku apo paqësori? Paqësori. Antipatiku është ai që na pëlqen apo nuk? Nuk na pëlqen. Cila mund të ketë dy të verdha, veza e pulës apo e gjelit? Veza pulës. Planeti ynë ka më shumë përqind tok apo uj? Uj. Uj. Cilat janë karakteristika për nuse pashke, pikat apo viza? Pikat. Sol është nota muzikore, e pest apo e gjatë? E pest. Sakt. Kush e ka topin më të madh, tenisi apo ping pongu? Ping pongu? Jo, tenisi. Një orë ka qesi du të apë qesi. Gjene minuta. A, shpes. Uini, kush është o gjatë? Pajtësori, nuk nga pëlqen. Cila mund të ketë dy të verdha, pesa apo pulës apo i gjelit? Pulës. E pulës, planeti ynë ka më shumë tok apo ujë? Ujë. Cilat janë karakteristika për nuse pashkët, pikat apo pikat? Sol është nota muzikore, pesa apo i gjelit? Kush e ka topin më të madh, tenisi apo ping pongu? Tenisi. Kur të shtimi, hapim apo i mbyllim syt? I mbyllim. Kush nuk bën qumë, Deli apo Dashi? Dashi. Kanatjere në veshim sipër apo poshtë bluzës? Poshtë bluzës. Te lajo në përdor piktori apo skulptori? Kush kanë më shumë kocka, fëmijët apo të rriturit? Fëmijët. Sa? Atëre je përgjigjur 15 pytjeve për 87 sekonda. Ullet Isla dhe vjen Denizi. Denizi, gati? Pa. Fillon. E kuqja në semafor, të regon ndalo apo vazhdo? Ndalo. Supa, zihet apo piqet? Zihet. Qfar duhet lëvizu shpet në biciklet, duart apo këmbët? Këmbët. Kur themi soprano, është burra apo grua? Burr. Jo, grua. E kuqja në semafor është ndalo apo vazhdo? Ndalo. Supa, zihet apo piqet? Zihet. Qfar duhet lëvizu shpet në biciklet, duart apo këmbët? Soprano, është burra apo grua? Grua. Pleshti, kërcen apo noton? Pleshti, kërcen apo kërcen. Ku rritet patatja, nën tok apo mbi tok? Nën tok. Si quhet një film që na bën për të qeshur, tragjedi apo komedi? Komedi. Kufi apo mikrofon, çfarë përdorim për të dëgjuar? Kufje. Sakt. Ky quhet kuici memorjes apo i shpejtësis? Kuici memorjes. Sakt. Kush e tërheq slitën e babagjyshit, kuajt e borës apo drerët? Drerët. Kush e ka shkruar hymnin shqiptar, Azdreni apo Çajupi? Azdreni. Shqipëria i kadetet në lindje apo në perëndim? Perëndim. Muzeu në qendër Tiranës është kombëtar apo ndërkombëtar? Kombëtar. Sak, strusi është një zog që fluturon apo nuk fluturon? Nuk fluturon. Njeriu ka shkuar në Mars, po apo jo? Po. Jo! E kuqja në semafor tregon ndalo apo? Ndalo. Supa skuq, zieta po qet. Çfarë duhet lëvizësh në shpejt në biçikletë? Këmbët. Kur themi soprano e kemi fjalën për grua. Pleshti kërcen apo noton? Kërcen. Kur rritet patatja nën tokë apo mbi tokë? Si quhet një film që na bën për të qeshur tragjedi? Komedi. Kufi apo mikrofon, çfarë përdorim për të qeshur? Ky quhet kuici memorjes apo kuici shpejtësisë? Memorjes. Kush e tërheq slitën e babagjyshit, kuajt e drerët? Kush e ka shkruar hymnin shqiptar Azdreni apo Çajupi? Shqipëria ka detin në lidhje apo perëndim? Perëndim. Muzeu në qendër të Tiranës është kombëtar apo ndërkombëtar? Struci është i zog që fluturon apo nuk fluturon? Nuk fluturon. Njeriu ka shkuar në Mars, po apo jo? Jo. Jo, nuk ka shkuar. Nënte 98 sekonda për Denizin i cili ulet. Dhe tani fëmi, jemi pak minuta largë momentit final. Dhe kush do t'ju linde juve të iknit pa një zdrukth të mirë? Bë unikati, zdrukth! Menduam emra pa fund se kush do t'ju bënde një zdrukth të mirë fëmive. Nuk ishte thjesht, sepse nuk është e lehtë bota e 10 vjeçari. Si përfundim e vendosëm, kush më mirë se sa bashkëmoshatarët e tyre do t'ju bëjë një zdrukth, madje jo thjesht bashkëmoshatar, por pikërisht ata që e kanë kaluar një eksperiencë të tillë në Power Kids. Dhe për t'ju bërë zdrukth finalistëve të sotëm, nga dy vitet e fundit kemi ftuar fituesen Emiliani. Si e? Çfarë kënaqësie? Çfarë të kujton kjo sallë, ajo juri që është aty? Shumë emocione të bukura, shumë emocione të forta. Dhe jam shumë e gëmtuar që po i rindjej këto emocione. Faleminderit, mund të ulesh i dashur. Dhe dy binjakët e famshëm finalist nga edicioni kaluar, Matia dhe Etienne Gëllosaj. Mirë se vini, mirë se vini. Mirë se vini.
Si ndjeni në këtë sallë? Shumë, me të drejtën kam më shumë frikë këtu sesa ku kam qenë vetë. Urnuni atëre. E para vjen Marina. Do të fillojmë nga Etjeni, pastaj Emily dhe pastaj Matia. Je gati për zdrukth? Po. Nga tre kampion? Po. Fillon Etjeni. Çdo gjë që na ndodh na ndryshon. Çfarë mendon se ka ndryshuar tek ti Power Kids-i? Tek unë Power Kids kam filluar të mos kem aq shumë emocione sa kisha në fazën e parë dhe dikur isha më e ndrojtur. Tani kam filluar të bëhem më e lirshme. Ti Marina, kur hyn në një garë, hyn për të fituar? Besoj, po. Si mendon se do të ishte familja perfekte për ty? Mami, babi dhe sa fëmijë? Dhe pse? Dhe një motër. Sepse mjafton të jenë dy, pastaj më shumë bëjnë shumë rëmuj. Që një shoqe ta bësh të ngushtë, çfarë karakteristikash duhet të ketë ajo sipas teje? Duhet të jetë zgjuar sigurisht, të jetë simpatike dhe të jetë tërheqëse edhe në pamje dhe në shpirt. Kur neve fëmijët i flasim një trituri, duhet i flasim në të njëjtën mënyrë siç flasim me njëri tjetrin apo duhet të kemi një lloj tjetër komunikimi? Duhet të kemi një lloj tjetër folje, le të themi, sepse të rriturit duhet i respektojmë më shumë se fëmijët dhe duhet i flasim xhaxhi ose teta dhe duhet të flasim me më respekt për ta. Çfarë kanë vajzat më të fortë se djemt në gara? Vajzat historikisht thuhet se janë më të urta dhe e kanë mendjen më shumë, janë më të vëmendshme, ndërsa çunat një herë mendojnë këtë, një herë mendojnë atë, janë të rrëmujshëm atje. Faleminderit Marina, ulet Marina dhe vjen Isla. Filloj me Tjenin. Për çfarë mendon se do mbahesh mend nga ky Power Kids? Që jam pak e shkurtër. Përveç udhëtimit në Turqi, për çfarë ke dëshirë ta fitosh si Power Kids? Të nderoj shkollën. Për çfarë nuk do të të pyesin të tjerët? Jo, të më pyesin për çfarë të duan, përveç muhabetet e shtëpisë. Çfarë të kanë ndihmuar më shumë gjatë Power Kids-it? Librat që ke lexuar, shkolla, familja apo zgjuarësia? Që të gjitha. Populizmi është një, po e shikojmë çdo ditë në shkollë, është një temë që po trajtohet vërtet shumë. Ti je ndjer ndonjëherë në një situatë që ndoshta ndjer pak e bullizuar? Jo. Biles janë kundër bullizmit dhe nuk janë bullizuar kurrë. Në cilat momente të vjen më shpejt të thrasësh o ma dhe në cilat të thrasësh o ba? Kur bëhet fjalë për ndonjë projekt matematikor o ba, kurse kur bëhet fjalë për ndonjë projekt mode o ma. Faleminderit, shkon Isla dhe vjen Denis. Filloj me tjenë. Gjatë tre Power Kids-ave të fundit, shumica e finalistëve kanë qenë djemë. A mendon se ne djemët më pak më të zgjuar se vajzat në këtë mosh? Nuk e di. Po, mendoj, kam një mendim të vogël. Bravo. Nëse do të kishe fuqinë të ndryshoj diçka në shkollën tënde, cila do të ishte ajo gjë? Fushën që është prej gurit do e ta bëja prej tapetit që njerëz, fëmijët që bien të mos vriten. Nëse dikush do të thoshte, dua të marr pjesë vitin tjetër në Power Kids. Më thuaj për çfarë duhet të përgatitem? Si do të përgjigjesh ti? Duhet përgatitesh për të, duke parë Power Kids-et e vjetra dhe duke u shtruar. Nëse do të ishe në juri, kë do të shpallë fitues për shire dhe veten? Edhe veten, po. Nuk e di kush do të ishte më mirë tani se unë s'kam vlerësuar gjë pikë. Është edhe, falë. Cili është ai libër, të cilin sa ishe e lexon, ti thua ky libër është shkruar fikse për mua? S'kisht ka ndonjë libër që kam lexuar edhe më kanë ngjarë me vete. Ti më duket se ke një motër të vogël. Po? Po. Kur ajo të jetë në moshën tënde, ti do t'i thuash, ki kujdes nga? Nga çunat.
Faleminderit. Shkon Denizi dhe vjen Luisa. Nëse në vendin tuaj do të ishin mësuesi dhe Power Kids do të ishte Power Teacher, si duhet të ishte mësuesi që ta fitonte sipas teje? Mësuesi duhet të ishte i sinqertë dhe të tregonte çdo gjë, i zgjuar dhe i shkatë. Dhe mamat kanë qenë pjesë e Power Kids në disa rubrika. Po. Më thuaj një rast ku ti ke qenë në merak, se si do të përgjigje mamaja jote? Kam qenë në merak tek rubrika u bë detiko, sepse në disa pyetje që unë nuk i dija, ndoshta përgjigjej mami, por edhe ajo gabim dhe... Cila ka qenë sjellja jote ndaj mamit që mami ka thënë, kur të bëhesh vetë me fëmijë, atëherë do ta kuptosh? Rasti... më ka thënë, nuk më ka thënë akoma, por besoj se do jetë kur të bësh prind. Cila lëndë zvendëson Power Kids-in në shkollë për ty? Diturinë atyre. Cila është ajo gjë për cilën ti e ke përgjigjen gjithmonë në majtë gjuhës? Unë i kam përgjigjen gjithmonë në majtë gjuhës për disa gjëra, por më shumë për pyetjet që më bën mësuesja gjatë mësimit. Nëse unë do të të thoja, ti Luisa më pëlqen për, cila mendon se është karakteristika jote më e mirë? Sinqeriteti. Të pëlqen Luisa për sinqeritet? Mendoj se po, se se kam provuar. Faleminderit mundunet Luisa. Ndërkohë që fëmijët do të shkojnë për të bërë gati, ju lutem mund të shkoni, atëherë më lejoni që të falenderoj në mënyrë të veçantë Emilin, Etienin dhe Matian. Faleminderit shumë. Miru pafshim. Ciao. Tani po që gara mbaroi. Rubrika në vijim nuk do të ketë ankth dhe emocione, përkundrazi, vetëm relax dhe tensionim. Ue, sa më ngjan. Postuar në këtë këndin këtu që t'ju lëvë vënd artistëve tanë të vegjel, të cilët për nëmbyllin e këti cikli kanë zgjedhur teatrin. Ne u sugjerum atyre dy pjesë teatrale dhe ata janë përshtatur më së miri. Nuk ishte se si të mungonte komedia legendare Pallatin 176. Fragment nga i cili do t'na e sjellin dy fëmijë të vegjel, por më parë le të ndjekim momentin që kemi shkëputur nga Pallati 176. Se që presë, me studuar! Dami, kur ishte dhe mek. E di që ke po mire të të? Ka? A të që ka e mire? A ma i që ka e mire? Se vele fi? E se në lapë të vikaj. Ma ma qëto? E gjo, shkruaj e ti. Una? E të pa që ndisësh me ato gërmat e tua që mi ke si ruazër. Filoj! Folë, ma, folë, prit të ndraj letër. Filoj! Ordera! I dashur, duaj. I dashur. I dashur. Shoku Perikli. Shoku Perikli. Bërë, ja të bidhe në qikme këtete. Po të shkrua, duaj. Po të shkruan, po i them... Një mik që do të mirë, duaj. Një mik që ta do të mirën. E bërë, ja të bidhe në qikme këtete. Një mik që do si vla, duaj. Një mik që të do si vla dhe shkuar vlaut. Dhe shkuar vlaut, dhe shkuar vlaut. Shkuar vlaut. Dhe laut! E bere, ja ta t'i thuni qikë nëshikë. O, drejtor, o, drejtor! O, të bëj krushk, o, pëlqas, dhe mën pëlqas! A, drejtor, a, drejtor! O, të bëj krushk, o, pëlqas! O, pjaq në vend, pjaq! Shema! O, kushtë të dhame, kushtë të dhame? Po, t'i poglet! Po, t'a thit nga unë, ma! Po, që të dhame? Po, kur t'a thit nga unë, ma! Shema, ka të rëpilo nga e parë! Dashme janë bërë gati. Isla dhe Deniz! Apo s'puno në astor asë që... Qa bënën e ti se na vdi që qarë bënë? Êshtë e studuar! Qa një bukur shumë ishte dhe mek. E di që këti, pa mërin që ka të... Këmo! A të, që ka imrin? Hoj që ka imrin? Stirolapsin mo! E, stirolapsin si e ka imrin. Dë gjo, shkuaj e ti. Una? E të ma qëndisësh me ato gërmat e tua që mi ke si ruaza. Filojmë! Po, falë, ma falë! Filojmë! Për të ndroj letrën, urdhëratashe! I dashur, tuaj! I dashur! Shoku Perikli! Shoku Perikli!
Perikli, e bëre. Ja ta bëjnë qikmë të tashti. Ashtu. Po të shkruan, thuaj. Po të shkruan, po i them. Një mik që të do të mirën. Një mik që ta do të mirën. Të mirën, e bëre. Një mik që të do si vla, thuaj. Një mik që të do si vëlla dhe e shkuar vëlla. O, bëje, bëje, e shkuar vëlla. E shkuar vëlla. E bëre? Hua. Ja ta si thunë që më të tashti. A, drejtor, a, drejtor. O, të bëj krushk, o, pëcës, në në pëcës. A, drejtor, a, drejtor. O, të bëj krushk, o, plaç, në në plaç. Po të skemo? Po kush të tha me, kush të tha? Po ti po flet. Po të si thunë mërë. Po pëse thuate? Po kur të si thunë? Po pëse më nga të rronë? Filoj nga e parë. Jo, jo, nuk e filoj më. Filoj nga. Jo, jo. Duar trokitje për Denis dhe Isla. Jeni gati për fragmentin tjetër? Kush i mban mend karnavalet e Korçës? Pa Afrovitin dhe Olimbin dhe shumë personazhe të tjerë të komedisë famshme i mbani mend? Ja të ndjekim fragmentin që kemi zgjedhur. Nastë! Nastë me! Urdhëro! Na me nuk dëgjon ti shushtu! Hajde këtu! Dëgjon! Sonde do të vi një miku i babakas. Të bluash kafetazë që të kundërmoj ta shtëpia. Dëgjoj, dhe t'ja bësh me ajksit prefektin. Mi, i qërol dhe vishu për të qënë. Po, dëgjoj, a i që do vishtë më i matë se zoti prefekt? Po, si me më i matë se zoti prefekt? A i s'ka mbushur akoma të 30-at, mon. A i është profesori filozofisë. Kështë? E ku mirë vesh këtë kungulli tëmë se shdo të thot profesor i filozofisë. Po, ti e ignorante, moj, dëgjoj këtu, dëgjoj këtu. Filozof. Do të thot, një njeri që i di të gjitha. Po, ku e ka bërë shkollën a i me Afroviti? Ta dish ti se ku e ka bërë atët flamosur shkollë. Në Francë, moj, fetë frëngjisht. Po, mirë, si do mire një vesh bashkë me të. Që ditet kjo, edhe shqip, edhe frëngjisht. Ja, për shëmbo. Parlez-vous français? Moi, mademoiselle Jorganji. Vous, mademoiselle Nasa, oh, merci shumë. Bukur të e plitë ke moja Afroditë. E me të përqenë? Shumë. Ja tani pyet me që të duash, edhe unë të ta them frëngjishtë. E me ty unë e shkrejtë se qartë. Mos u druaj me budalaq kë pyet me që të bjenë dërmën dhe unë do ta them frëngjishtë. Hajde. Hajde pyet me tani. Oja. Si i thonë? Babajtë. Babajtë? Ja, për shëmbull, babaj i, frëngjisht i thonë, mon baba, ose mon babi. O, mamas. Mamas? Mamas i thonë mami. Mami, mami. Po, mamisa e resi i thonë. Mamise? Mamisa? Me tre idiota gjithë. Sit mamisa. Mua, s'ke turp të turpërojsh, i këqëro budala që ke djavit, atë duhet ati vetëm një grua e martuar, është turp moj, po. Dhe sot, karnavalet e Korçës në Power Kids do të na i sjell, Luisa dhe Marina. Nastë, nastë me. Urdhëro. Hëme, nuk të gjonë të shoshka. Këtë gjova. Hajde këtu, sonte do të vi një miku i babakës. Do të bluash kafetaze që të ngundërmoje të shtëpia. Mirë. E dhe gjo, t'ja bësh me eksë dhe prefektit të. Mirë. Që rrëu dhe vishu për të qënë. Mirë. Po dhe gjo. Ha? A i që do vish, më i madhë se zoti prefekt? Po si më i madhë se zoti prefekt? A i s'ka mbusha koma të 30-ta t'moj. A i është profesori filozofisë. Qëshë? Po, ku merë vesh kjo kungulli të si qdo të thot profesoj filozofisa? Por ti e një rante, moj, dhe gjo këtu, dhe gjo. Filozof do të thot një njeri që i ditë gjitha. U, po, ku e ka bërë shkollën a i me Afroviti? Ta dish ti se ku e ka bërë atë të flamosu shkollë. Në Francë, moj, dhe të frëngjisht. Po mirë, si do mere një vesh bashkë me të ju? Që u ditet kjo, edhe shqip, edhe frëngjisht. Ja, për shëmbull, parlez-vous français? Mua, mademoiselle Jorganji. Vous, mademoiselle Nasta. Oh, merci shumë. Sa bukur që e flitë ke moja Afroviti. Të pëlqen? Shumë.
Ja tani pret më të duash edhe unë do të tasem në frengjisht. Po, ku do unë shkreta se qëfar të sem? Më të druaj më i budalack, pret më të të bjerë ndërmet dhe unë do tasem në frengjisht. Po ja, si thonë babajt. Babajt, ja për shëmbu, babaj im në frengjisht i thonë mon baba ose mon babi. Po mamas? Mamas i thonë mami. Mami? Ua? Po mamis atë herë si i thonë? Mamis, e më ja për të gjej. Ua, s'ke të tërprosh, budalacki pjalli. A të duhet ati vetëm një grua e martua. E mirë. Pum, ue. Për shëndet, Marina dhe Luisa. Tani ka ardhur momenti final. Do të shpallet fituesi apo fituesi edicionit Power Kids 7. Dhe juria së bashku me zonjën Kushi do të diskutojnë. Ndërkohë që juria mendohet, sot është dita kur do shpallet dhe fituesi apo fituesia e Power Kids, dhe unë do doja të kujtoja ku do të shkoj fituesi në resortin më të famshëm familjar në sidet të Turqisë, në zonën e Antalyas, Seven Seas Blue Hotel me 5 hyje. Është ultra all inclusive, ja shikojeni, çfarë mrekullie. Që vjen një ekskluzivitet nga Global Travel. Ja ku keni dhe numrin e telefonit në ekran, nëse dëshironi të shkoni bashk me fëmijën fitues të Power Kids 7. Kushka që në këtë resort nuk e ndron me asnjë tjetër. Momentet më të bukura me të gjithë familjen ja ku kalohen. Seven Seas Blue Hotel me detin e Sizes. Shikoni aquaparkun fantastik. Shikoni edhe këto varkat me fëmijët brenda. Qelbërimi, pishinat për të rritur dhe për fëmi, lojra pa fund me një vit gjërë bregdeti që plotëson të gjitha kërkesat e një familjeje. Gatimet fantastike nga më të shumëllojshmet, aktivitetet për fëmi dhe të rritur, sportet nga të gjitha fushat, si dhe shfaqet e ndryshme për çdo mbrëmje, e bëjnë Seven Seas Blue Hotel nga më të kërkuarit për pushime familjare. Kërkojani që tani Global Travel prenotimin, sepse erdhi vera dhe përfitoni që këto çmime i ka vetëm Global Travel si askush tjetër. Po vendos emrin, ndërkohë do marrim dhe diploma, juria afrohet. Atëre, ne kemi diploma për fëmijët dhe diplomën Marinës e jep Linda Pustina. Diplomën Luisës ja jep Denata. Për të katër fëmijët kemi diploma. Denizit ja jep doktor Aureli dhe Islës doktor Aureli. Ka emocione dhe zonja ministre do të shpallë
se kush do të fitoj këtë edicion të 7 të Power Kids dhe që do të shkoj dhe me të dy prindrit në hotelin e Global Travel. Urdhroni zonja Melisa. Atyre, një nga mësimet më të mira që fëmijët marrin nga ky program është që jeta është një garë dhe garën e fiton ai që është më i miri. Fëmijët mësojnë me konkurrencën. Edicionin e 7 të Power Kids e fiton Luisa! Luisa! Luisa është kampione e edicionit! Luisa fiton Power Kids 7! Ja ku janë të gjitha përqafimet për finalistët e Power Kids. Falenderoj zonjën e Viskushi. Falenderoj Denata Toçe. Falenderoj Linda Pustina. Falenderoj Doktor Aurelin dhe mbi të gjitha televizionin Klan për këtë produksion fantastik. Ne do të shihemi në edicionet e ardhshme. Miru pafshim.